I mi këtyre shikues të koavizionit në studion e Ekspresit për të bërë Ekspres intervistën e sotme me të ftuarin që është ministri i zhvillimit ekonomik Valdrin Luka, zotëri ministri më i sërt në Ekspres. Faleminderit mi sugjeta. A një mbledhje, gojja e vështirë do të thoja për ju sot ishte në Komisionin e për zhvillim ekonomik. Ishte si dur skandaloze informacioni që menaxhmenti i Telekomit Kosovës ka nënshkruar një marrëveshje konfidenciale me një kompani amerikane e cila quhet Artillery One, që do i mundëson të kësaj kompanije të kishte qasjen në data room. Si është mundur që bëhet një marrëveshje e tillë në një proces kaq si thush kompleks të privatizimit të Telekomit dhe ju si ministrët mos jeni ndjeni? Shikon, së pari nuk e dim për mbajtjen e asaj marrëveshje, pra çdo gjë që flasim është një spekulim përmes medjave, pra është nënshkruar një marrëveshje sipas disa deklarata që ka bërë kompania në fjalë, përmes me menaxhmentin. Dhe kjo është përmes një lajm që është bërë përmes një portali amerikan apo një kompanie mjaft transparente pra amerikane dhe është hapur edhe në portalet tona. Ne sot në komision parlamentar diskutuam si çështja është në rregull, prandaj ne nuk mund të futemi në deklarata të tilla a ka bërë shkelje apo jo pa konfirmuar. Tash unë morra përgjegjësi që të nesërmë përmes njësisë për monitorimin e marrë publike do të kërkojmë ta bëjmë pra një raport lidhë me çfarë marrëveshën është në shku dhe çfarë përmbana e marrëveshë dhe pas të ndoshtë edhe mund të kemi informata me detajura. Po parimisht, si pas gjithë monetit bëjmë të informatave të ati portali, flitet për një marrëveshje konfidencialiteti që i për qasje për privatizimin, pra, jo privatizimin, po për qasje në aferën biznesore për të Telekomit në mënyrë që kjo kompani në të ardhmen të konkurrojë për privatizimin e Telekomit. Që është në fakt qasje në të dhëna, në data room. Ju thatë ndërkohë në mbledhjen sot të komisionit se edhe ju vetin e takuar me përfaqësues të kësaj kompanie. Po, si me çdo kompani tjetër që kanë shprehur interesim, jam takuar edhe me kompaninë Artillery One. Po ajo që bën të përshtypje është që në mesin e aksionarëve kryesor në fakt të kësaj kompanie ish sekretari i brendshëm amerikan gjatë administratës Trump, Ryan Zink, i cili së fundi është dorëhequr fare nga karriera e tij politike, meqë siç kanë raportuar mediat amerikane, ka qenë mbi 10 herë i hetuar nga drejtësia në Amerikë. E bën gojja të dyshimt jo, si thosh kompaninë që po interesohet të privatizojë Telekomin. Aq më tepër që në një intervistë të tij për një media zicrone, ai ka është shprehur si thosh që Kosova është një shtet i vogël ku mund të ndërhyet lehtë dhe mund të shfrytëzosh si thosh dhe kibernetikën nga thënë ai dhe të privatizohet lehtë qoftë një kompani gjigante siç është Telekomi i Kosovës. Shika, në momente kur i këm taku unë, si çdo takim tjetër, si çdo investitor potencial që vjen, nuk është detyra ime që ti filtroj para prakish kompanitë, edhe pse kemi pasur raste shpesh ku komunikojmë me ambasadat e vendeve nga vini investitorë për të konfirmuar disa. Supozoj që duhet të informoni. Në këtë rast, ne kemi pasur kërkesë nga një kompani, Artillery One, që dëshirojnë të bëjnë një takim për të biseduar për potencialet e investimeve. Në atë takim kanë qenë dy veta, të përfshirë pronarin që është David Cannon duket. Edhe kemi diskutuar hapta cilat janë mundësitë e investimeve ku ne zakonisht i prezantojmë ose fushën e minerave, fushën e energjisë, fushën e telekomunikacionit, për gjithë ato që janë me të vërtetë potencial në Kosovë. Gjithë të dhe si me gjithë investitorë tjerë që vinë në zyrë, që i presë në bazat ditore, ndoshta ka minimum 2-3 kompanitë ndryshme në ditë, edhe këtë kemi prit një të njëtë. Për këta ka zgjuar interesi më së shumti privatizimi Telekomit, ku kanë shprehur gatishmëri për të qenë pjesë. Dhe normalisht nga i takim, unë i kam treguar që procesi kërkon pra janë disa procedura ligjore që ndjekim siç është themelimi i komitetit të privatizim, pastaj hapja e procesit dhe mandej hapja në data room ku të gjithë kanë qasur barabartë. Në momentin që është përfunduar takimi pas një kohë të shkurt, është ardhur një shprehje interesit përmes njëtes kompani tek ne, e deponuar dhe arkivuar në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, siç kanë ardhur edhe nga kompani të tjera. Dhe kjo shprehje interesit është ndryshe sepse kërkon qasjen e të dhëna, qasje ekskluzive për 6 muaj më duket, në të dhënat e Telekomit. Ne i kemi përgjigjur negativisht asaj kërkese, ku i kemi thonë se do të ishte një lloj favorizimi kësaj kompanie. Jo, po do të ishte shkelje nëse ne i japim çasje pa u hapur procedura privatizimit. Dhe si të tillë kemi kthyer një letër. Procedura do të mbikëqyrret nga një komision i veçantë. Absolutisht. Domethënë ne kemi kthyer letër që është prapë arkivuar në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, ku i kemi thënë që përveç dhënave publike nuk mund të japim çasje në asnjë dhënë tjetër para arsyes se nuk është hapur procedura privatizimit. Dhe mandej, me kalimin e vendimit në qeveri për krijimin e komitetit të privatizimit, pra kjo është vendim preliminar, sepse në fund fundit parlamenti votën edhe komitetin e privatizimit, ne kemi dërguar të gjithë interesuarve, pra të gjitha kompanive, ku i kemi thënë që është aprovuar vendimin e qeveri dhe së shpejti do t'ju informojmë për procedurat tutje që do të ndodhen për procesin e privatizimit. Dhe mirë po, tashti kjo është procedura rregull, çdo gjë që kemi ndjekur në ligjisht.
Dhe kjo ka ndodhur ajo çfarë tha ju si lajm, pra dhunë kam marrë vesh përmes portaleve, por nuk kam kur fa informate se çfarë ka ndodhur realisht në këtë proces. Për këtë jeni pyetur sot në mbledhjen e qeverisë, po ne nuk e dëgjuam dot se dush përgjigjen tuaj me që u ndal mikrofoni juaj për gazetarët pikërisht në kohën kur ju përjapët përgjigje. Çfarë përgjigjet? Cila ishte përgjigja juaj në mbledhjen e qeverisë? Saksisht çu thash edhe tash. Domethënë, nuk kemi informata se çfarë ka ndodhur. Për ne është më rëndësishme që procedurat sa i përket qeverisë apo Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik janë ndjekur, dhe çdo gjë është në rregull. Ata mund ta them me kënaqësi sepse më të vërtetë i qëndrojmë besnik transparencës dhe llogaridhënies dhe aty e kemi respektuar. Dhe kjo ka qenë vetëm një përgjigje që tjetër më tepër. Në këtë fazë dush me këto të dhëna që ju keni dhe që mediat kanë në fakt, cilat janë kushtimisht po them dyshimet tuaja në kuptimin që e kujt mund të jetë dora që është përzier si thosh në këtë punë duke mos respektuar procedurat ligjore. Absolutisht nuk kam asnjë koment dhe nuk e di, apo është diçka që prapë po them nuk e di për mbajtjen e sa marr veshje, po çfarë do të thotë do të kërkojmë një llogari nga menaxhmenti, nga bordi, pra ne kontaktojmë me bordin për të shikuar se çfarë është në pyetje, po nuk kam ndonjë informat se çfarë është mund të bëjë. Ajo për mua çdo gjë tjetër është spekulim. Ajo çfarë është më rëndësi për mua janë faktet, dhe faktet që ne i kemi në dorë si Ministri i Zhvillimit Ekonomik, pra si ministri përgjegjës për administri, dhe ato fakte na tregojnë se ne kemi ndjekur gjitha procedurat që janë të nevojshme. Ndërkohë ju shpresoni, besoni që do të arrini ta shtyni më tutje procesin e privatizimit të Telekomit, ta çoni në kuvend? Po, unë besoj që është vetëm në formë shpëtu Telekomi, nuk ka formë tjetër. Mirë po, para se të shkojmë në privatizim, ne jemi zotuar që do ta bëjmë një restrukturim të Telekom, pra ideja është ta vendosim Telekomin në një pozicion më të mirë, pra ku vlerësohet më lart nga investitorët të huaj që dëshirojnë të privatizojnë, në mënyrë që të arrisim vlerën dhe pa tek pasaj të privatizojmë. Pra procesi i privatizimit do t'i paraprij procesi i restrukturimit, një proces i cili mund zgjat diku rreth 6 deri në 8 muaj, dhe pastaj pas procesit të restrukturimit do t'i jepet në qasje në kredi nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim në vlerë prej rreth 25 milionë euro që do të investohen në investime kapitale, pra në teknologji dhe jo në shërbime tjera, pa strikt do të jenë të fokusuar në teknologji me të vetmin qëllim rritjen e stabilitetit, pra të thirrjeve apo përmirësimin e Telekomit, si dhe rritjen e vlerës pra të Telekomit. Dhe pastaj fillojnë hapja e procedurës së tenderimit, që besoj që do të jetë diku fundi i vitit 2019, me shpresë se deri në gjysmën e vitit 2020 të përfundojë si proces dhe të zgjidhet një kompani përfituese. Në këtë rast dua të acceptoj që komiteti për privatizim do të jetë përgjegjës gjithashtu ta bëjë një vlerësim të Telekomit në të gjitha fazat. Pra, nuk është e domosdoshme që do të përfundojë në privatizim. Nëse ne e vlerësojmë, pra jo ne, po një trup i pavarur jashtëm që e angazhojmë si komitet i privatizimit, e vlerëson Telekomin me një X vlerë euro, dhe nëse ofertat pastaj për Telekom janë shumë nën atë vlerë X, atëherë edhe mund të tërhiqemi nga procesi i privatizimit. Pra nuk domethënë që privatizimi do të jetë i obligueshëm dhe i domosdoshëm, por është një formë që me inkuadrimin e Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim do të arrisim kredibilitetin e procesit, llogaridhënien, transparencën dhe çka është më rëndësi, konkurrencën, sepse kur është një institut shumë i besueshëm, pra i përfshin në proces, ne mendojmë që edhe kompanitë e interesuara do të rriten. Pra, nuk do të kemi vetëm këto katër kompani, por do të kemi edhe shumë më shumë kompani të tjera që do të tregojnë interesin për privatizim. Ndërkohë, një fenomen që ka shoqëruar si dush Telekomin e Kosovës në muajt, ndoshta vitin e fundit, është një numër i madh të punësuarve në muajt e fundit në këtë institucion. Vetëm nga qershori, sipas disa dhënave, janë rreth 300 persona të cilët janë punësuar me kontratë mbi vepër. Ju sot u përpoqët të arsyetoni, të justifikoni këto punësime. Shikoj, unë kam kërku në bisedë e sipër, në vizita që i kam, ose takime që i kam me kryeshefin apo me bordin e Telekomit, fillimisht kam kërku dhe llogaridhënie edhe mënyrë bisedës, pra gojore, që ta shohim se çfarë është problemi dhe ku është problemi, pse po bëhen gjitha këto punësime. Pra, me 2300 punëtor ka qenë Telekomi kryeshtar këtë qeveri, sot janë rreth 2500. Pra rreth 200 veta janë punësuar shumica apo të gjitha në kontratë. Nga 2300 dhe 2500. Nërë. Po normalisht, sepse ka pas edhe ata që në shku në penzion dhe në zavendësu, pra mund tjetë dhe me tepër. Ajo që ka është më rëndësi është që tash jem duke prit një raport, sepse kam kërku dhe raport në shkura zyrtar, për të justifikuar këto punësime. Dhe a përshtatin me planin e biznesit që është aprovuar nga bordi. Tash, normalisht, nëse vendosim vetën në pozitin e një kryeshefi, dhe nëse kryeshefi i ri e ka një qasje të re, ta themi, për zhvillimin e Telekomit, aty është përgjegjësia e tij e plot apo e saj. Në këtë rast, justifikimi, prapo them në bisedë sipër, hala akoma nuk e kam marrë justifikim zyrtar në të shkruar,
ka qenë se Telekomi ka fillu procedurat për shqitin e mbusheve në mënyrë vetanarë, pra vetë do t'i hap pikat e reja në për tërë Kosovën, ku do t'i shetë mbushet direkt. Kjo normalisht nëse ka sens ekonomik edhe mund të bëhet, edhe pse mund të thot që t'ketë prunësime të reja, mirë po do pa ko për të justifikuar dhe nëse koha tregon që është e gabimshme, atëherë du t'mirën masat. Nëse koha cek që me të vërtet kanë ndimu në rritin e të jurat e Telekomit, atëherë nuk e di, pra mbetet për të vlerësu, nuk është diçka që ne mund të paragjikojmë me thonë që është jashtëzakonisht gabim apo jashtëzakonisht mirë. Por që nënën tjetër duke qenë kryesisht punësime që janë kontratë mbi vepër, kjo ka mundësu të me që nuk shkojnë në bazë të konkursit që të punësojnë shumë familjar, militant, partijak të partive në pushtet në Telekom. Kontrata mbi vepër ka një pjesë që janë kontrata 6 muajsh. Edhe ato mund të ndërpriten kur të vjen koha 6 muaj. Pra, e mira e kësaj pune është që me këto kontrata mund të bëhen teste, pra e keni ide me hap më shumë pika, dhe nëse shet që nuk përshkon mirë, ndërprerin kontrata dhe nuk vazhdon tutje. Pra e krijojnë një farë fleksibiliteti në këtë aspekt. Tash lloji punësimeve ju e dini. Kushdo që është përmend, pra janë publike, gjithë emrat janë bërë publike, prandaj ajo mbetet në ndërgjegjen e bordit të Telekomit si sidomos menaxhmentit, parasysh se ata janë përgjegjës për operimin ditor. Ministri apo ministria mirret me politikat e pronësisë të Telekomit. Pra kur të është në pyetje strategjia dhe privatizimi i aksioneve, aty është ku ndryhim ne. E po këtë është në pyetje punë ditore të Telekomit, ne nuk ndryhim, sepse në fund fundit ne bëjmë performancën e bordit në bazë të performancës që ka bërë Telekomit. Dhe për ne me rëndësi në fund është Telekomi ka pas rritje të hyrave, rritje të fitimit, apo ka pas edhe ka shkuar në situata më të keqe. Por çfarë në punë ditore le të themi të bordit ka pasur probleme, supozoj që keni parë që së fundi KTV-ja ka raportuar se si ka pasur një lloj mosmarrveshje, një lloj përleshje në fakt në bordin e Telekomit. Ish antari i këtij bordi Fidel Krasniqi ka sulmuar si thosh kryeshefin e bordit Bedri Strefin, madje është raportuar se ka pasur edhe të shtëna me armë zjarri. Prokuroria i ka konfirmuar koavizionit se është duke bërë hetime për këtë. Jeni ju ndjeni? Jo, nuk jam ndjeni. E kam pa raportin nga KTV-ja, mund të them, por nuk jam ndjeni çfarë ka ndodhur brenda. Prandaj kjo punë është për prokurori dhe ta shemi, ta them, ta shohim se si do del raporti përfundimtar. Domethënë një raport i tillë do të jetë për edhe për mua një material për të marrë masat e nevojshme nëse duhet më mirë të masa kash i bordit. Por ndryshe çdo gjë tjetër për mua nuk është relevante në këtë kohë sepse nuk kam as fakte as dëshmi apo askush nuk ka ardhur me një letë apo një ankesë ku thotë që ka ndodhur kjo. Pra është një raport që ka prezantuar këtë veja dhe tash po marr vesh nga ajo që prokuroria është duke marrë në rastin dhe kjo është e tyre, besoj që edhe është rruga e duhur që duhet nisur. Së fundi në fakt Telekomit është vendosur një kryeshef i ri si thosh i bordit, i cili është zgjedhur mes 11 kandidatësh. A nuk ka pasur konflikt interesi me që është zgjedhur pikrisht ai i cili muaj më herët ishte Bedri Strefi, ishte vendosur si ushtrues detyre i këtij bordi. Nuk e keni parë ju si një konflikt interesi këtë? Unë me sa di, nuk e di pra thëm, nuk e di opinionin ligjor se çfarë më mirë, por me sa di sipas eksperiencës nuk është shkakton konflikt interesi nëse një ushtrues detyre aplikon propozitën. Gjithsesi është një lloj favorizimi. Nuk pai tash është ushtrues detyre, ka qenë drejtori teknik, kështu që e ka eksperiencën e duhur, e ka ekspertizën e duhur, është i favorizuar edhe nga sindikata. Pra është një person që e ka përkrahur dhe sindikata, që është një lajm mjaft i mirë sepse ne dimi që historikisht ka pas problem sindikata me kryeshefat dhe nëse i plotësojnë gjitha kriteret nuk mundesh më mohuti askujt mos gjet kryeshef. Prandaj t'i japim pak kohë, ta shohim nëse kryeshefi ka një urin, i di çështje teknike, i di probleme teknike dhe bën një punë të mirë në të ardhmen, atëherë nuk mundi me paragjikuar a ka pas konflikt interesi apo jo, sepse një ushtrues detyre ka drejtë dhe i lejohet me konkurrim për kryeshef ekzekutiv. Ndjeni ju të lira si tush duartuja të veproni në gjithë këtë kompleks si tush procesës karshi privatizimit të Telekomit, karshi mënyrës se si janë punësu si tush këta njerëz me që dim për shkak të që është gojë e gjerë koalicionin si tush që përbën qeverin, dim që ka konflikt letemi branda për branda lojt mes partive në pushtet cilat përpiqen dhe arrin fakt të ndikojnë politikisht në vendime në punësimet të Telekomit. Për mua është më rëndësi të fokusohemi në vizionin më afat gjatë. Për mu është humbje kohë nëse mirem me problemet ditore të Telekomit. Pse po them këto? Për mu, për shembull, nëse qëllimi jam është ta bëjmë një restrukturim dhe ta bëjmë një privatizim të suksesshëm me një kompani që ka emër ndërkombëtar. Kjo është për mu realisht sukses që do të ishte si pra kjo do merr kohë normalisht. Çdo tendencë për me deviju nga ky vizion do të ishte shfokusim dhe më kish pengu në rrugën mbar detën e pikë.
Për momentin, nga koalicioni kom pas për kraje për më shku në këtë pikë. Pra, është kë koalicion që ma ka aprovu vendimin e qeveri për Komitet për Privatizim, është poj kë koalicion që ka për kraje den që më angazhu Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Pra, është një koalicion që ka për kraje den time për më që telekomin në një pikë ku unë e kam njësë si procedurë. Këto gjëra tjera janë qashtë dhe probleme ditore që dihin dhe do të vikoha që se cili du të jepë logarinë vetë për punën e vetë që ka bo. Që se se ndjeni i kompletuar së tush brenda për brenda qeverisë? Kur vje puna për privatizimit e telekomit, po. Nëman nuk kom pas absolutisht asni opozit apo asni person që ka thonë diçka kundër rrëth privatizimit, rrëth proceseve që unë si rrugë kam fillu me ndjekë. Sepse ka shumë procese që është mund është me privatizu. Mund është me privatizu për mes investimive strategike, mund është me privatizu për mes një tenderimi, mund është me bëhiq restrukturimi. Një ullë vlerën hala ma shumë. Pra ka të format të ndryshme. Ne, unë e besoj që e kom një e ke rrugën që është ma mira mund shme për telekomin e Kosovës, dhe për këtë rrugë, edhe pse është pak ma vështirë, kërkan normalisht transparencë dhe logarit dhe njerë zakonisht të madhe, kam pas për kërëre të gjënë nga koalicionit. Në fakt, pyetja ime është nëse ndjeni një lloj komploti, le të themi, brenda për brenda qeverisë, karshi punës tuaj. Deri më tash jo. Sa i përket këtij procesi të privatizimit, deri më tash jo. Tash koha tregon me kohë. Përkundër gjithë këtyre problemeve. Po, cilat probleme? Kjo, do të fakti që problemet operative të bizneset nuk janë punë të ministrit. Llogaridhënia që bëhet tash një herë në vit për momentin dhe me ligjin e ri do ta shpeshtojmë çdo 6 muaj nga bordi në qeveri dhe qeveria në parlament, ajo është për mua më rëndësi që vjen nga bordi dhe aty mbatet edhe performanca, matet edhe performanca e bordit edhe çdo gjë tjetër. Dhe ato janë për mua më rëndësi si dhëna për mi pa suksesat a ka apo s'ka. Gjëra të tjera që mirën në punë të mbrëmshme, prap bien ndërgjegjen, etikën e punëtorëve, menaxhimentit që mirën me këto punë ditore dhe në fund fundit ata japin llogari tek bordi dhe bordi jep llogari tek qeveria. Dhe kështu të funksionon. Prandaj, për thamë edhe njëherë, ne si ministri apo si qeveri, si aksionar, jemi përgjegjës vetëm për pronësim edhe çështjet pronësore të ndërmarrjeve publike, pra jo për operimet ditore të ndërmarrjeve publike. Dhe kjo është kjo problemi që edhe tash me ligjin e ri për ndërmarrje publike që kemi iniciu, dhe është në qeveri, dhe është proces të kalojmë brenda 2 javë, ligji i ri parashë krijimin e një agjencie që ka më shumë pesh në ndërhyrje të tek bordi. Pra tash për momentin e ka bordi shumë i pavarur. Edhe Telekom, por çdo ndërmarrje publike operon mjaft pavarur, por edhe kur prishin interesat e aksionarit, prapë i aksionari ka të limituar çasin në operimin ditore me legjislacionin aktual. Dhe me ligjin e ri, kjo do të ndryshojë pak. Do të ketë pra një çasin e bashkëpunimit më të mirë, raportim më të mirë, llogaridhënie më të mirë, transparencë më të madhe dhe i obligon gjitha ndërmarrjet që të futen në restrukturim brenda një viti. Prandaj pas shumë hapta se ligji të kalojë sa më shpejt, dhe kjo do të ndihmoj të ndërmarrjeve të bëhen edhe të veçëndrueshme. Pra të mos ketë nevojë për subvencionime nga qeveria e Kosovës, sepse sot dikur rreth 10 deri në 12 milionë euro ne vazhdojmë të subvencionojmë ndërmarrje publike të ndryshme. Zot Luka, faleminderit shumë që ishit sot për shikues të koavizionit në Express Intervist. Faleminderit edhe për ftesën.